me revolt e thell. Ka përfshir dhe po përfshin qytetarët e Tiranës dhe të Shqipërisë. Një revolt e cila pa diskutim do shpërthej me fuqin më të madhe politike dhe qytetare për largimin me urgjencë nga skena politike de facto kryeministrit më të korruptuar të planetit, i cili ja ka mbathur, është dukur prej 20 tetorve, ka fluturuar me Ismailin, apo jo, këte nuk kemi asnjë lajm. Është nisur tek padrinu i tij, George Soros, për të kërkuar ndihmë apo gjetiu, nuk kemi asnjë lajm. Sepse në kodin e mafjes, lajmet nuk pëptin. Ajo çka ka revoltuar në shkallë ekstreme qytetar shqiptar, është fakti se Edi Rama ka arritur me fuqinë e tij korruptive të shndrojë në mburoj korrupsionin ndërkombëtar, të shndrojë në mburoj të korrupsionit të tij dhe të pushtetit tij të korruptuar. Paguhet njeriu më i besuar i FBI-t për të sulmuar, për të marrë veprime, akte kundër opozitës demokratike të një vendi me qëllimin makabër të marrjes peng të kreut të saj.